Të gjithë oficerët e policisë që do të largohen në sajt të vettingut nuk kanë asnjë mundësi për të rikthyer sërish brenda radhëve të uniformave blu. Në një intervistë për Report TV, zëvendës ministri i Brendshëm Julian Hodaj shprehet se ky fakt parashikohet në ligjin për policinë, ndërkohë që për 45 personat e parë që do t'i nënshtrohen procesit të vettingut, pritet të nisë në fillim të muajit gusht. Shikoj, ligji i policisë edhe sot që flasim e ka të pamundur që dikush që përjashtohet nga policia, pra sepse në fund fare nëse dikush nuk kalon procesin e vlerësimit do të përjashtohet. Ligji sot e ndalon që ata që përjashtohen të kenë mundësi të rikthehen. Ndryshe nga procesi i rivlerësimit në gjyqësor, Hoda e shpjegon se nëse një oficer ka integritet dhe justifikon pasurin, por nuk ka profesionalizmin e duhur, atëherë nuk do të shkarkohet, por do të marrë trajnimin e duhur në Akademinë e Sigurisë. Për profesionalizmin, siç besoj duhet ta dini, ne kemi parashikuar një mas më të butë që nuk është përjashtimi. Kemi menduar që nëse dikush, dhe këtë parashikon edhe ligji, dikush është ka integritet dhe justifikon dhe pasuritë, nëse ka mangësi në pjesën profesionale, shumë mirë mund të riedukohet, mund të riformohet te Akademia e Sigurisë dhe mund të shërbejë policinë e shtetit. Zëvendës ministri shton më tej se për 245 oficerët që kanë gradat më të larta, procesi i vettingut parashikohet të përfundojë deri në qershor të 2020-s. Sipas ligjit, në ditët e para qershorit 2020-s, ky proces duhet të ketë përfunduar. Flasim për një proces shumë voluminoz, vërtet 245 të parët janë shumë të rëndësishëm, por besojmë që edhe të tjerët janë të rëndësishëm. Por në kozgjatje totale është pak vështirë sot të parashikohet, sepse do jetë një proces gradual që do vijojë gjithmonë duke zbritur. Procesi të vettingut për të tre komponentët, integritetin, pasurin dhe profesionalizmin, do të nënshtrohen rreth 11.000 oficer policie. I pari që do të dalë para komisionit është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ardi Veliu, e më pas vartësit e tij, si dhe punonjës të gardës së Republikës, e ata të shërbimit për çështjet e brendshme e ankesave.